Unë quhem Meldi Çondi, i lindur dhe rritur në qytetin e Sarandës. Studimet për shkollën e mesme dhe të lartë i kam kryer në Tiranë, ku dhe jam diplomuar nga Universiteti i New Yorkut në degën e administrimit të biznesit. Paralelisht me studimet e larta, fillova dhe punë me kohë të plotë pranë një prej kompanive më të mëdha të telekomunikacionit në vend. Duke filluar si përfaqësues shitës dhe gradualisht duke u promovuar për një eksperiencë gati 13 vjeçare në atë kompani. Edhe pse larguar për një farkohë nga Saranda, kam qenë gjithmonë me kokën mbrapa. Familja ime e madhe vazhdojnë të jetojnë aty. Prindërit e mi kanë ushtruar profesionin e tyre për gati 40 vjet në atë qytet. Dhe mendoj se tani është koha ime që të jap kontributin tim për qytetin e Sarandës. Shpesh herë kam rastisur për biseda ku dëgjoj sugjerime dhe argumenta të ndryshëm për situatën që Saranda është sot. Vetëm për këtyre 7 viteve të fundit i jam bindur që gjërat që thueshin gradualisht bëheshin të prekshme. Dhe për këtë arsye un kam vendosur që të aplikoj në platformën e deputetit që duam.